Si është situata në Sarandë? Është Silvi Sulaj që na raporton nga qyteti Bregdetar. Silvi, unë të përshëndes. Si është zgjuar qyteti i Sarandës ditën e sotme? A janë zgjuar më të ndërgjegjësuar, le të themi? E vërtet është kjo. Masat shtrënguese, por edhe dënimi për shkeljen e tyre me gjob, ka bërë që sot Saranda si rallë herë më parë gjatë këtyre ditve të jetë thuajse e zbrazët. Kemi minimizim të lëvizjeve të qytetarëve, të mjeteve, pra Sarandën sot mund të themi kemi një ndërgjegjësim shumë të madhë. E qartë, ndërkohë, për automjetet, të të pyes, për drejtuesit automjeteve, ka lëvizje, ka në qarkullim patrulla policie, cilët monitorojnë situatën në rrugët e qytetit? Nga policia Sarandë na bëjnë me dije se vetëm ditën e djeshme janë sekuestruar 10 mjete dhe janë pezulluar lejet e drejtimit këtyre drejtuesve pra të mjeteve, por përgjithsisht mund të themi që orari është zbatuar me përpikmëri. Ka pasur edhe nga ata që sigurisht kanë treguar nën vlerësim ndaj këtyre masave, por forcat e policisë janë të shtuara kudo në rrugët e Sarandës dhe janë duke monitoruar situatën. Ndërkohë, Silvi, në kryeqytet qytetarët po përballen me vështirësi të tjera përposa situatës koronavirusit me rritjen e çmimeve. Si janë çmimet në qytetin e Sarandës? Ka pasur rritje abuzive të tyre? Nga vëzhgimet e mia, por edhe nga bisedat me qytetarët, deri tani nuk raportohet për abuzime me çmimet as në supermarkete, pra në produktet ushqimore, as në farmaci. Deri në këto momente është e qetë situata për sa i përket abuzimeve. Nuk ka raste të tilla. E qartë, ndërkohë në qendrat shëndetësore apo në spitalin e Sarandës janë paraqitur qytetarë cilët kanë menduar se kanë simptoma të gjashme me koronavirusin dhe kanë menduar të drejtohen vetë ambienteve të spitalit. Po, nga drejtoria e spitalit na vjen edhe përgjigja për 4 qytetarët e tjerë për cilët neve prisnim përgjigjet ditën e djeshme, fatmirësisht dhe ato kanë rezultuar negative, duke ruajtur deri në këto momente që ne flasim Sarandën të pastër nga prekja e këtij virusi. Ndërkohë situata në spital paraqitet e qetë, nuk ka fluks, deri në këto momente nuk ka pasur persona që të kenë kërkuar ndihmën e tyre e bluzave të bardha. Pra nuk ka pasur persona të cilët të kenë shfaqur probleme të kësaj natyre. Deri në këto momente shpresojmë që dhe në vazhdim ta kemi të pastër Sarandën nga pasojat shkatruese të këtij virusi. Silvi, si është situata me komunitetin rom në Sarandë? Ata, nuk e di, kanë një zonë, një lagje të caktuar ku banojnë, jetojnë të gjithë bashkë, sepse në qytetet tjera, në Elbasan, në Korçë, ka pasur protest nga ana e tyre, sepse nuk kanë mundur që të sigurojnë as ushqimet për veten, për familjarët, për fëmijët e tyre në këtë ditë izolimi. Si është situata në Sarandë me komunitetin rom? Situata paraqitet e qetë. Është e vërtetë që komuniteti në Sarandë kanë edhe ata një pikë të tyre ku janë të gjithë të grumbulluar, por deri në këto momente nuk ka pasur një thirrje nga ana e tyre për ndihmë. Ndërkohë, në përgjigje të kësaj dua të them që Bashkia Sarandë, Finiq dhe Delvin me një grup të posaçëm kanë ofruar paketa ushqimore në ndihmë të atyre familjeve në nevojë, në ndihmë të pensionistëve të cilët kanë pasur nevojë për ushqime dhe medikamente pasi jetojnë të vetëm, pasi fëmijët i kanë në emigrim. Ndërkohë që situata për familje të caktuara ose për komunitetin në Rom që të kenë bërë thirrje për ndihmë ose të kenë shfaqur një lloj problematike deri në këto momente nuk ka në Sarandë. E qartë. Ndërsa sa i përket orarit të daljeve nga ora 6 deri në orën 10 të paradites dhe nga ora 16 deri në 18 të pasdites, nëpër zyrat ku paguhen faturat, qoftë ujit apo të energjisë elektrike apo bankat të nivelit të dytë në fakt, ka pasur dyndje të qytetarëve, a i respektojnë ata distancën që duhet mbajnë nga njëri tjetëri dhe a janë pajisur me mjetet mbrojtëse, maskat, dorezat?
Në fakt pritet që në këtë orar kaq të limituar që kanë qytetarët për një lëvizje të lejuar për këto veprimtari të tyre, duhet të kishte një dyndje, por këtu në Sarandë nuk ka pasur. Daljet edhe gjatë këtij orari kanë qenë shumë të pakta, shumë të kufizuara. Ka pasur raste që një familjar të ketë dalë për të mbushur kërkesat dhe nevojat e gjithë familjes. Këto institucione përgjithsisht kanë qenë të hapura. Për pak ko, njerëzit kanë qenë të pak në flux dhe kanë respektuar distancën mes njëri tjetri duke pritur në radhë, ndërkohë që në orët në vazhdim nga vëzhgimet tona, i kemi parë që këto institucione, këto ambiente të këtyre shërbimeve kanë qenë thuajse bosh. Mirë, Silvi, mua më bëhet qefi që kemi këtë raportim nga Saranda duke dhënë kështu dhe një po, shembull pozitiv. Të ndërgjegjësimit të këtyre qytetarëve. Unë falenderoj shumë për informacionet dhe le shpresojmë që Saranda do të vijojë të mbetet e tillë një shembull pozitiv për gjitha qytetet e tjera dhe qytetarët e tjerë. Unë të mbaj urat.